Të dhe dimi me qënë se imi të këpjes marja në qeverisja dhe kemi arritu në limitet e kohës, unë po ju pyës, ajo qëfar morët në të ras nga vëmëroja, a mund të shuhet i vetëm rezultat komisioni ato kështë edhe ju po e quen e një lojë suksesi e eficient për momentin, apo keni diskutuar ndoshta edhe për mundësin e pjesë marjes në qeverisje? Jo, nuk është diskutuar për mundësinë do me bëmë po flasin për ditën e miratimit ligjit për arsye se atë ditë janë zhvilluar negociata transparente kemi bërë para mbarë opinionit me kumtesë për bashkët të dyja partive politike, pra i ka para prirë votimit që as kush mos tjeti befasuar për një qëndrim të tilë të bashkimit demokratik për integrim. Por këto është betejë më e madhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, as kush nuk zëm shqiptarve t'ju thotë se vota juaj nuk vlenë, se ne në bas të mitësi se preferencave të bëndërtojmë me qeverinë, që një parti satelit me 3-4 deputet gjithmonë mund të kryojnë Maqedona si dhe të inkorporojnë në qeveri, si Raman Murinën, si Sinan Asanin, si Sejdo Bajramovicin, si Ali Shukrin. Po i quani produkt të Maqedonasve dhe unë punalojt tek numri deputetve. Qëfar du të bëni si BDI, sepse Zoti Megjithi, Zet Megjithi e ta jave në shkuar pikrish në studion e debatit, se mund t'ju ikin 3 ose 4 deputet nga koalicionin për të formuar ata shumicën kushtetuese mbi 80 vota. A keni edhe një frik të shtuar për rjedhje dhe ikje të mundshme deputetësh? Ata të cilët kanë humbur zgjedhjen, fërkojnë duart tërkohës e mos po lëviz në një deputet nga njëra anë në anën tjetër, po t'i kishin fituar zgjedhjet, nuk do të ishin në gjah për deputetet. Mirë po, gjithë deputetet e frontit evropian janë pjesë e frontit evropian, deklarojnë publikisht se janë pjesë e frontit evropian, në angazhimi ynë është për një kauzë më të madhe, që mos të lejojmë as kusht të defaktorizoj shqiptarët, të instaloj vazalitetin dhe të minimizoj kërkesat politike të shqiptarëve. S'na bëhet vonë se njëri apo tjetëri është pjesë e qeverisë. Ne gjatë këti mandati që po e lejmë, ne kemi deponuar dërheqje kolektive si BDI nga qeveria, gjithë një nga një ministrat, duke filluar nga zëvendës kryeministri i parë i qeverisë, vetëm e vetëm që të bëjë ndryshimet kushtetuese, për arsye se pat një kështu deklarim publik të zotit Mickovski nga Vëmëro dhe Bëmëre, i cili tha se do t'i votoj ndryshimet kushtetuese dhe do të bëjë me pjesë e qeverisë në qovë se BDI del nga qeveria dhe ne e bëmë, po a i nuk e bëri veprimin e ti. Pra ndaj ne me qdo hapë tonin kemi dëshmuar konsistencën ton se jemi për zgjidhje sistemore afatgjate që i bëjnë shqiptarët para partë.